Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Donald Veshaj vendosi të dhurojë udhëtimin në 7 destinacione të botës për ndjekësit e tij, duke bërë të mundur që fal komenteve të përzgjidhen 7 çifte. Megjithatë, mes komentuesve të shumtë ka qenë edhe më specialja, mamaja e tij. Ajo në fakt i ka shkruar të birit në mesazh duke i thënë: "Amanore, mbase më ke zgjedhur mua me kaçon." Ndërkohë mami im shkruan Donaldi krah postimit duke shkaktuar shumë të qeshura. Kujtojmë që brenda shtëpisë Donaldi tregoi se gjithçka ka arritur ja dedikon mamës dhe babait të tij, të cilët kanë sakrifikuar shumë për fëmijët. Donald Veshaj është personazhi më i komentuar i momentit dhe të gjithë mediat shkruajnë për të që nga dalja nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Madje së fundmi, edhe pse aktori nuk ishte prezent, të gjithë folën për të, që nga moderatori Arbana Osmani, e cila zbuloi se Bora ka dashur tifuz diçka aktorit në shtëpi, si Mia Upaj apo edhe fituesi Ilir Shaqiri. Donaldi ka zgjedhur që të reagoj përmes një foto të publikuar në Insta Story, ku në sfond është teksti një këngë me shumë kuptim. Bëhet fjalë për këngën e Eminem, Fall, teksti i të cilës thotë: "Të gjithë kanë thënë se çfarë mendojnë për mua muajt të fundit. Ndoshta është koha që unë të them se çfarë mendoj për ta."